Arrestohet gjyqtarja Mimoza Margjeka, e cila konsideroi nul zgjedhjet vendore të 30 qershorit dhe refuzoi t'i jepte mandatin kryebashkiakes së Durrësit Valbona Sako. Gjykata me kërkesë të SPAK e akuzon për aferë korruptive. Në pranga bashkëshorti i saj Arben Cara, dekan i Fakultetit Juridik në Universitetin e Durrësit. Gjyqtarja Mimoza Margjeka, e cila i konsideroi nul zgjedhjet vendore të 30 qershorit dhe refuzoi t'i jepte mandatin e kryebashkiakes së Durrësit Valbona Sakos, dyshohet të jetë përfshirë në një aferë korruptive. Me kërkesë të SPAK, gjykata caktoi ndaj Margjekës masën e sigurisë arrest në shtëpi. Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar njoftoi se Margjeka, e cila së fundi ishte caktuar për të ushtruar funksionin e apelin e Korçës, mori rishfet shumën prej 6000 eurosh dhe në këmbim liroi nga qelia të paraburgosurin Orion Bali, ndaj të cilit rëndonte akuza për dhënien e ndihmës për kalim të palishëm të kufirit. Nga hetimet rezultoi se Nejton Bali, që është i vëllai të paraburgosurit Claudio Zhilla dhe avokati Skënder Demira, i dhanë gjyqtarës Margjeka një shumë të majme me qëllim që ajo të zbuste masën e sigurisë për Balin. SPAK thotë se nga hetimet rezultoi se paratë e rushfetit ju dërzuan bashkëshortit të gjyqtarës Arben Cara, dhe më njëherë më pas Margjeka mori vendimin për ndryshimin e masës së sigurisë për të dyshuarin nga arrest me burg në garanci pasurore. Prokuroria posaçme thekson se u përgjuan të gjitha lëvizjet e të dyshuarve, përfshirë edhe të gjyqtarës dhe avokatit Demiri, ndaj të cilëve është caktuar masa e arrestit në shtëpi, edhe pse nuk sqaron se për të cilat arsye ata nuk gjenden prapahekurave, përderisa vepra penale për të cilën dyshohet është shumë e rëndë. Në burg është dërguar burri i gjyqtarës shtetasi Arben Cara, Nejton Bali, vëllai të paraburgosurit që ka paguar paratë, dhe Claudio Zhilla, i cili dyshohet të ketë luajtur rolin e ndërmjetësit. Gjyqtarja Margjeka dhe të dyshuarit e tjerë pritet të dalin para gjykatës për seancën e marrjes në pyetje, ku dhe do të mbajnë qëndrimin e tyre. Margjeka aktualisht ishte duke u nënshtruar procesit të vettingut dhe po jepte llogari për pasurinë, figurën morale dhe aftësitë profesionale. Emri i saj u bë i njohur pas vendimit në lidhje me zgjedhjet e 30 qershorit, të cilat i konsideroi të palishme. Babe Bir, të akuzuar për vrasjen e Eglantina Bucit, rezultojnë në bashkëpunëtore dhe në atentatin ndaj aktorit Michel Prela. Faik Buci pas ngjarjes rezulton se ka çmontuar pistoletën e atentatit, ndërsa është dënuar me 8 muaj burg nga gjykata. Faik dhe Shkërzen Buci, të dyshuar për vrasjen e vajzës dhe motrës së tyre Eglantina Buci në vitin 2012, kanë bashkëpunuar edhe për krime të tjera. 66 vjeçari, që tashmë ndodhet prapa hekurave si organizatori i ekzekutimit të së bijës 23 vjeçare, është dënuar në 2017-ën në lidhje me rastin e vrasjes së mbetur në tentativë ndaj aktorit Michel Prela, ngjarje e cila u shënua në afërsitë të gjimnazit Partizani. Referuar vendimit të gjykatës së Tiranës, rezulton se Faik Buci është dënuar me një vit burgim për veprën penale, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës, por për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi ju reduktua në 8 muaj heqelirie. Nga hetimet rezultoi se aso kohë 66 vjeçari kishte çmontuar pistoletën e përdorur nga Ibiri Shkëlzeni në atentatin ndaj aktorit Prela, me qëllim që të zhdukte gjurmët e krimit. Kur policia mbërriti në shtëpinë e tij, gjeti mbi tavolinë një pistoletë të çmontuar, e cila më vonë sipas akt ekspertimit balistik, rezultoi se me të njëjtën armë ishte qelluar aktori. Deklarimet e babait të Shkëlzen Bucit ishin kontradiktore, lidhur me armën e krimit dhe veprimet e tij u konsideruan si përpjekje për të fshehur të vërtetën. Lidhur me ngjarjen në dëm të aktorit Prela, Shkëlzen Buci u dënua me 12 vite burgim për akuzën e vrasjes me paramendim, e mbetur në tentativë kryer në bashkëpunim në rolin e ekzekutorit, ndërsa bashkëpunëtori kryesor i Shkëlzenit në tentativën për të vrarë Prelën mori një dënim të lehtë pasi vendosi të bashkëpunonte me drejtësinë përkundrejt statusit të penduarit. Ishte pikërisht rrëfimi këtij të penduari në 2017-ën që hodhi dritmi vrasjen makabre të Eglantina Bucit në 2012-ën në Mali me Gropa. Sipas të penduarit, vrasjen e 23 vjeçares e organizoi babai i saj Faiku, ndërsa si ekzekutor veproi vëllai. 66 vjeçari Buci u arrestua menjëherë pasi mbërriti në Shqipëri përgjigja nga Agjencia për Forenzik në Kosovë se eshtrat e gjetura në Mali me Gropa i përkisnin Eglantina Bucit, ndërsa të birit ju komunikua akuza në burg. Të dy e kanë mohuar përfshirje në ekzekutimin e familjares së tyre dhe këmbëngulin se ajo është gjallë dhe është trafikuar jashtë vendit. Vdekja e Mandie Dumanit pak ditë më parë në kampin Al-Hol në Siri ka shtuar ankthin e familjarëve të Eva dhe Endri Dumanit, 14 dhe 12 vjeç, të cilët mbetën të vetëm në këtë kamp. Daja e tyre, Xhetan Dregjoni, bën apel që shteti të ndërhyjë për t'i riadhësuar.
s'ka qenë fare imponuese. Me lot në sy dhe i pafuqishëm për të ardhur në ndihmë nipi dhe mbesës të mbetur në Siri vetëm, pas vdekjes së gjyshes, Gjetan Dregjoni i bën apel shtetit që ta ndihmoj. Eva dhe Endri Dumani, 12 dhe 14 vjeç, u çuan para 6 vitesh në Siri nga babai i tyre Shkëlzeni, i cili u vra pak muaj më vonë. Në ndihmë të fëmijëve shkoi gjyshja e tyre me ndije Dumani, e cila është kujdesur për të miturit në kampin Al-Hol. Pak ditë më parë ajo humbi jetën për shkak të komplikacioneve në zemër. Daja e tyre është i friksuar për gjendjen e fëmijëve të mitur, të mbetur komplet pa kujdes dhe i bën apel shtetit për riadhësim. Shteti na thot konkretisht çfarë do bëhet me këto njerëz. Do riadhësohen apo do të harrohen? Kjo institucioneve, kjo punë nuk zgjidhet privatisht e komunduar, vetëm në mënyrë institucionale zgjidhet. Ai tregon se telefonatat me fëmijët janë shumë të ralla, pasi ata nuk disponojnë telefon dhe lidhjen e bëjnë vetëm nëpërmjet disa shqiptarëve të Maqedonisë. Kretë pa fashë, janë rëmby nga jati 68 vjeqë, sot po bëjnë 12 dhe 14. Janë 6 vite tikura që zdim se ku janë, për zdim se ku jetë, zdim me qa ushqihen, zdim kush kujdeset për të, dhe asë më të e për tani që humbën dhe gjyshe. Edhe ato pak telefonata që familjarët marrin e shqetësojnë më tepër për gjendjen e tyre, pasi dëgjojnë lutjet e fëmijëve që kërkojnë të kthehen në shtëpi dhe dëgjojnë se si të miturit vuajnë për ujë me ditë të tëra. Kërkojmë ndihmë në shtetin shqiptar që të na kthejnë vendin tonë. Kushtet i kuptoni vetë se si janë. Ka raste që vuajnë të mërsish dhe për ujë. Eva dhe Endri Dumani u larguan nga Shqipëria në vitin 2014. Pa lejen e nënës, pasi jati e mashtroi duke thënë se do të shkonte për vizitë në Malinezi. Pas disa javësh kërkimesh u zbulua se fëmijët së bashku me tatin Shkëlzenin kishin shkuar në frontin e luftës në Siri.